Kombëtarja e Shqipërisë U-17 ka barazuar 1-1 ndeshjen miqësore të luajtur ndaj 17 vjeçarëve të Kosovës në stadiumin Loro Boriçi të Shkodrës. Pjesa e parë u mbyll në barazim 0-0. Në pjesën e dytë Kosova e nisi me një gol që u barazua me pas nga Kuqezin me shënues Cahanin. Pas ndeshjes miqësore, trajneri i kombëtarës së Shqipërisë U-17, Xhemal Mustedanagić, tha se rëndësishme është loja që zhvilloi skuadra dhe jo rezultati. Të them të drejtën, fati duhet të ishte me shumë e ne, ashtu si që ishte edhe para dy ditve me Kosovën. Primare nuk është rezultati, edhe pse rezultati ka rëndësi, kur bëhet fjalë për ekipin kombëtar, por primare për mua është loja. Me shumë jam interesuar për lojën, dhe për disa individ, dhe detajet e lojës. Këto dy ndeshje kanë parë gjithçka, ato që më duhen dhe këto dy ndeshje kanë qenë shumë të vlefshme për mua. Loja jonë ishte më e mirë se ekipit kundërshtar, loja rrjedhshme, me çarkullim topi, por problemi jonë është që nuk kemi atë që ndërsulmuesin tipik, që tërheq përpara, që mbron topin, apo që e pasin e dytë. I pyetur nëse 17 vjeçari do të jenë gati për eliminatorët e vlefshme për kampionatin evropian të 2019-s, tekniku Mustedanagić u shpreh se fillimisht do të jetë grumbullimi dhe më pas përgatitja për këto eliminatore. Kemi edhe grumbullimin para eliminatorve dhe do të punoj për ato gjëra që shoh problematike dhe do t'i zgjidhim dhe them se do të paraqitemi mirë. Kemi ekipet e forta në grup si Norvegjia, Çekia apo Azerbajxhani dhe them se kur bëhet fjalë për ekipe kombëtare, nuk ka skuadra të lehta. Besoj që kur të vi dita eliminatorve, ne do t'jemi të përgatitur. Për mua gjithë lojtarët janë njësoj nga do që vinë. Unë shikoj vetëm që të gjej lojtar dhe t'i zhvilloj ata për kombëtare në A. Ndeshjen e parë për eliminatorët e kampionatit evropian kombëtare U-17 do ta ketë me 23 tetor përballë Çekisë, sfidë që do të luhet në Elbasan Arena.